Gjatë regjimit komunist, kur Zoti u ndalua me ligj, kishën e Shëlbuemit në lëkun të Mirditës e shkatëruan deri në themel, por objekti kultit është rindërtuar më i fort dhe më i bukur. Pas 7 dekadash heshtje, aty u mbajt mesha e parë në ditën e festës së Shëlbuemit, që përkoi edhe me festën e Fitër Bajramit. Rikthimi i kishës në identitet u mundësua me kontributin e djemve emigrantë të familjes së Nikol Bushkolës. Vendosën, thanë, imi të bëjnë të shka. Kush shumë e kush pak, vetë kalemaj, të gjithi kom jashta. I peshkvi i Rëshenit Gjergj Meta, i pranishëm në ceremoni, tha se kisha me vlerë të jashtëzakonshme historike, duhet të kthehet në një pik peligrinazhi dhe një atraksion turistik. Mund të kthehet në një pik referimi të paktën një herë ose dy herë në vit për mbledhjen e gjithë banorëve që janë shpërngulur nga këtu për që mund të vinë. Mund të jetë një pikë atraksioni për turistët që kalojnë këtu. Emocion i veçantë për besimtarët e banorët e zonës. Kjo është në mes të pyllit dhe njerëzit duhet të ecin një orë në kamp për të ardhur kishë. Kisha e Shëlbuemit daton që në vitin 1830. Ky objekt kulti poshtë majës së Shëlbuemit nga ana perëndimore e rrugës që të çon për në Kurbnesh, ndërsa aty ndodhen edhe varret e vjetra të lëkundës.